Ministri Britanik i Mbrojtjes përlajmëroi të martën aleatët e NATO se presidenti rus Vladimir Putin mund të sulmonte vendet të tjera europiane jashtë Ukrainës. Ben Wallace njoftoi se ekzistonte një rrezik shumë real që ushtria ruse të ndërmerrte sulme jashtë Ukrainës. Duke folur në një konferencë për shtyp, Wallace e përshkroi Rusinë si kërcënimin më të drejtpërdrejtë dhe më të madh për sigurinë e Europës. Ai kritikoi qeveritë e mëparshme britanike konservatore dhe liberale, të cilat u përpoqën të kursenin duke ulur numrin e ushtarëve britanik, duke theksuar se buxheti ushtarak do të duhet të rritet në të ardhmen e afërt. Nëse niveli i kërcënimit ndryshon, buxheti gjithashtu duhet të ndryshojë, tha Wallace në një dalje për mediat. Deklarata e ministrit britanik vjen pasi ministri i jashtëm rus Sergei Lavrov deklaroi se sa më shumë armë të dërgonin në Ukrainë vendet perëndimore, aq më shumë do të zgjasë dhe të përhapi konfliktin në Ukrainë. Po ashtu edhe generali kryesor i ushtrisë britanike Patrice Sanders përemëroi së fundi ushtrinë Mbretërisë së Bashkuar të përgatitej për të luftuar rusët dhe për të fituar një tjetër luftë botërore. Generali ka komunikuar ushtarëve se sulmi i Putin mbi Ukrainën kishte tronditur themelet e sigurisë globale dhe gjithashtu është zotuar të krijonte një ushtri që mund të mbante Rusinë në fush betejë.